Një iri ka gjetur vdekjen në mbrëmjen e djeshme në një aksident rrugor në autostradën Tiranë-Durrës. Iriu ka qenë duke lëvizur me bicikletë kur rreth orës 3 të mëngjesit është përplasur nga një automjet me targa AA909FI që drejtohej nga Endrit Koka. Por historia nuk mbyllet këtu, pasi viktima është dëmtuar dhe nga automjetet të tjera, të cilët kanë lëvizur në atë kohë, duke e bërë shumë të vështirë identifikimin e tij. Sipas dëshmisë së drejtuesit të mjetit, djaloshi ka qenë duke udhëtuar me bicikletë në sensin e kundërt me lëvizjen e automjeteve. Një automjet që vinte nga Tirana në drejtim të Durrësit, një autovetur Benz, ka aksidentuar me pasojë vdekjen një 32 vjeçar nga qyteti i Kavajës, Gentian Budo. Sipas të dhënave që ka dhënë policia autori Endri Koka, rezulton se viktima u thonte me një biçiklet pikërisht në sensin e kundërt të rrugës që vjen nga Tirana në drejtim të Durrësit. Për shkak të lagështirës madhe, drejtuesi automjetit nuk ka mundur dot të shmang nga aksidenti, kështu që ka bërë përplasjen fatale duke shkaktuar vdekjen e 32 vjeçarit Buda. Por më pas kanë qenë disa automjete të tjera të cilët kanë kaluar mbi trupin e viktimës duke e shpërfituar atë. Policia thot se drejtuesi i mjetit është vetë dorëzuar në komisariatin më të afërt në polici, rreth 2 km larg vendngjarjes.